Exactement. Like two thrushes. Ora, nuk më interesojnë valët. A mund të flas pak me pronarin, të lutem? Po, ore,
në vend ja ku e ke pronarin këtu, fol. Ti e pronari? Pore, çopit, fol. Ja të mendojmë, qik. Se ora do mendojsh, ti shtëpi do blesh, do mendojsh, fol atje se s'kam ko. Unë nuk dua gjë, unë sa unë grita isha ullur këtu ma tanë. Ora ti po unë grite, pse erdhe këtu të më zësh vendin mua, ha? Po unë iki me sa bë. Ajde ore këtu ti, ajde ullo, ju jeni vipa ore, vipat kanë lek, kanë gjudra. Unë nuk jam kamarere do si do, unë jam libertë. Edhe unë e dua bakshishin sa gjysma e faturës, në regull, kapucino, në vënd. Jo, me shlak, me shlak, me shlak mus më bëj, jo me shlak, mus më bëj me shlak. Dakor, si të dua shta si motra. Po shagje, ti ere sa... Amo, amo, dit... Ore, po mirë ere. A me atë lotarin qa bere ti se ngele palek? Lotarin komptare. Lotarin komptare. Vetëm tre gogle kapa. Vetëm tre gogle? E, po, do të arrujë për këte javë, se është makinat tjetër këte javë, do marë makinë këte javë, ma e mendë. Po ti... Ja, unë po presë fitoj. Po, sa bileta këti, sa bileta? Se duhet bileta, da? Po, si, Po bilet do fitosh ti. Po si po shpuna si do paguim se po si pra se vi me mate, ha? Sa lek keti? Po so uni 100 lek am thash. U hapu dhe, hapu dhe. Si hapu dhe? Pas, të përjasta. 100 lek vërte keti? 100 lek? Po ka buqiru a 1500 do të hagër dheri. Po ti se do paguim për voje. Po so të erdi. Ja ku e ke, me këpo flisja ti? Jo, i qëfar, po presë një shok. D'akord, ja ku e ke zëmra, kapucino, do t'a piq me eks. Si moj? Me eks. Mos ja prishtë, ashtë. Me eksperiencë që kam unë, kjo... Ajde. Ashtë në zetë, si t'a piq me... Ta dafto motra në vënd, ore. Ekstra fare, pije. Si me eks... Ajde, shpejto. Se ku jemi këtu në dasë, në da... Pije. E ty të bëftë piri shala, o zot. E kam për speciale, ore. Me qumë është dhije të freskët. Po e piva me eks, dhe paguj kisë. D'akord, hajde. Qare? Po, dit dhe paguj. Qare? Si të pi me eks, unë më dhe paguj ti? Po, u shmora gjë, që keni me mua ju? Shmora gjë për ko... Ore, ti e vip, ore, mjep lekët mua dhe bakshishin ta një ore. Po, pa koja i më u qeull, më u shmora gjë. Po, d'akord, mjep ti s'ka problem, vetë mjep një lekët mua. Po, ja, kjo thatë pëkun për nari, dhe thë, ti dhe... Po, ka truam lokale që atë me, ti gjem fal Ora, ku kujtoni se jeni këtu, ora? Ju jeni edhe VIP, a? Ua të regoj u VIP. Qo mandeti? Qo urgent? Qo kemë? Na nuk e lek paguash? Ta të regoj unë ty, na. Qo të? Mere shpejtë, vë? Shpejtë, ore! Qo të kam ko? Na edhe shesën? Qo të? Pastrojmë a bët zicë të tërën, tani? Na! Ti ure, të lek? Do të pimi, do të pimi eks, me eks. Lëratje, urgent. Mere dhe ma fshi të tërën, më të regoni VIP plokun ju. Nëzitoni se kemi dhe pun të tjera. Shpejt, tani! Po të djefësha VIP-i... Si ho vimë Si jeni ho vimë Mirë Po të shnek të ju, ha? Ja kemi marrë këtë lokalin me qëra Sa mirë, ha? Më vjen mirë Po shumë mirë, përrim të mendojnë që tjetër Po mirë Në që të pish? Unë në faktë nuk do pish, se... Hajde ore, se kemi banjo për të pastrua shpejto Ullu se do të gjerasim ne, po ullu, zgeti. Esh pastruzja, po kujton se esh pronare, bua lajke. E mirë, qënë! Mëj, e ti qatë të dhe, apo jo? Mëj, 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 m